qenden sot në Tiran, njësoj si në Milano. Mjafton të kërkoni logon Konat dhe do të gjeni të njëjtat produkte me të njëjtën freski dhe garanci. Sjellim qindra specialitete që dallojnë për cilësinë e lëndëve të para dhe për saktësinë e kontrolleve në të gjitha fazat e procesit të prodhimit. Gatimi italian nuk ka qenë kurrë kaq i thjeshtë dhe i sigurt. Ju shtroni tryezën, për të tjerat mendon Konat. Le të festojmë së bashku si çdo vit. Deka dhe Olim ju urojnë gëzuar festat. Drit. Dash. A për një vit. A për një minut. Do vi që jam më e bukur në bot. Ua. Tu nuk afrohatuaj ku e jo më e bukura. Pushote. Ej, ej, futu brënda. Wow! Do të djegim sotë. Këtë fund vit, e bukura e festave vjen magjishëm në çdo vatër. Me programe fantastike në çdo kanal të digital. Si dhe spektaklin më të shumëpritur të vitit, Big Brother VIP. Gëzoi të gjitha bashkë me ofertë festive në çdo paketë abonimi dhe dhurata të çmuara për të gjithë në platformën televizive të gjithë shqiptarëve. Zeni Shkopind dhe përsëris një pasmeje Korasanikus. Korasanikus! No, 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 no. Se... Croissant. Korasanikus? No. Se... Croissant. Korasanikus. Se croissant. Korasanikus. Vani. Bellino. Bellino. Croissanti ka vetëm një emër. Bellino. Elka, cilësi pranjush. Think big and win. Bli në big dhe fito 200 milion lek kupona blerje falas. Shpërblejmë 3.000 klient me kupona dhurat. 300 fitues për 10 javë resht, nga 1 nëntori deri në 15 janar. Çdo javë, 200 fitues me kupon dhurat në vlerën 5.000 lek dhe 100 fitues në vlerën 10.000 lek. Në ndishtni live në Facebook dhe Instagram, çdo të mërkur ora 18. Big Market. Dashuri për cilësin. Ndalemi tek një nga evenimentet kryesore, tek festivali i këngës, që gjithmonë bën zhurmë edhe me emrat e këngëtarëve, të cilët artistëve, të cilët do marrin pjesë deri tek ndarja e çmimeve dhe nata finale. Sot do ndalemi te një personazh shumë interesant që ka spikatur në këtë festival të këngës, jo vetëm me performancën dhe me çmimin, por edhe me veshjen sigurisht. Maleret Koceri me këngën Çmendur u shpall fituese çmimit të parë nga juria në festivalin e fundvitit të edicionit të 62. E ndjekim pak sekuencen dhe japim pak më shumë detajeve të më pas pak.
Ndoqet pak nga atmosfera e cila është krijuar në festivalin edicionit e 62 të këngës me këngën Çmendur të Mal Red Concert, një këngë vërtet shumë e bukur. Në fakt edhe Rëmbeu dhe një shpim mjaftë rëndësishëm, shpimin e parë të Juris. Duhet thënë që është dhe debutimi ti i parë në muzikë. Kënga është një kompozimi ti. Mali Red Concert, për dhënë disa detajet e tjera shtesë, është arkitekt me profesion dhe është dhe djali i këngëtares së njohur Violet Kukaj. Sigurisht edhe pasi ka marrë dhe çmimin e rëndësishëm dhe ka debutuar kaq bukur, ka dhënë ndaj komentet e tij që ndihet shumë emocionuar dhe shumë i gëzuar. Ne nuk po ndalim më tej sepse duam ta dëgjojmë vetë atë ta tregoj për emocionet e para dhe për gjithë përgatitjen për të qenë pjesë e këtij festivali. Kemi krejsin, ta kemi në një lidhje Skype. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Mal. Mirëmëngjesi, faleminderit që më keni këtu. Mirë se na erdha. Gëzuar, gëzuar Krishtlindjen. Krishtlindjen nëse feston, po gëzuar edhe për çmimin, se ti e ke patur besoj këtë fest këtë 2023 me fitore. Me një fitore bëgi të mirë. Me një fitore të mirë. Po, urime, urime. Na thuaj pak si shkoi festivali për ty. U ka një eksperiencë shumë e mirë, shumë e veçantë. U ka një diçka që një sfidë shumë interesante për mua edhe që një arrita qëllimit më shumë se sa që e kam mendu. Mm-hmm. Ti e ke thënë në fakt në një intervistë se e kishe parë më përpara me familjen edhe festivalin, po erdi momenti që të konkuroje dhe nuk e kishe besuar që ndoshta do të pranohe kënga jote. Po ja ku je sot, beson tashmë tek festivalet, beson tek jurit? Tash besoj shumë tek festivali. Gjithmonë nuk ka rëndimi edhe tek publiku, po edhe tek unë, që artistat duhet me pas emër për festivalet tila, duhet me pas eksperiencë për festivalet tila, mm-hmm. Po më duket me këtë fitore, jo që e kom bindë veç vetën, po më duket e kom bindë edhe një audiencë shumë të madhe që festivali i RTS-s mund të më fitu, dhe më thonë edhe prej një artisti pa asë një përvoj, dhe më thonë. Që ishte herë e parë, po. Po, dhe më thonë, unë kom bindu para disa muje edhe po më duket është thyë ajo tabuja, ajo mendimi që dhe më thonë gjithmonë artistat e mëdha janë favorit. Tash po më duket festivali nuk është më artista big, mm-hmm. artista jo big, po thjesht është festivali i RTS-s me artista. Tani të pyes pak, kjo ishte debutimi i parë, ishte kënga e parë, jo vetëm në festivale kam fjalën, por edhe në karrierën tënde, sepse ti je arkitekt me profesion. Ndërkohë, duke se ke dhënë maksimumin të kjo kënga, sepse e ke shkruar, ke bërë vargjet e tekstit, do më thënë, dhe ke realizuar madje dhe orkestrimin e këngës, përveç faktit që ke interpretuar, po ashtu. Po, jam marrë me arkitekturë më përpara, po tash jo. Për moment, më shumë jam marrë edhe me video editime. Muzika ka qenë sfidë për mua, edhe po është vërtet që gjithaj i kam bërë vetë. Edhe i kam bërë gjithaj në dhomë, nuk është që i kam përdorur në ndonjë studio, nuk është që i kam përdorur në ndonjë producent ose diçka e tillë, gjithaj i kam bërë në dhomë të fjetjes edhe i kam incizuar vokalet në dollap të rrobave ku i kam. U konë një për arsye pse ku mbo këto, nuk është që s'ko mujtë, dhe më thonë, me shku të një studio, ose producent, ose një mix engineer e tjerë e tjerë. Thjesht, ndoshtë që me vërtetu që për mu u konë fitore vetëm që mu pranu në festival, nuk ma ka marrë menja asë që fitoj diçka. Mamaja sa të ndihmuar nëse mund të të pyes me që po thua për faktin që ke punuar me shumë gjëra? Po, kom punu, kom dosh një përvu shumë sene dhe risa diçka mu ka flejt në zemër mas shumë ti, edhe kom do këtë që performimin në skenë edhe mjarë këtu njerës ka knoq mas shumë dhe risa eksperiencë shumë e mirë. Sepse është idhull, besoj, ke idhull në këtë aspekt, je frymëzuar, besoj dhe ndër vite, shohim dhe disa nga imazhet tuaja së bashku në këtë fotografi, apo jo? Ja, se në ndihmon dhe regjia, po. Nana sërë që më ka inspiru vetëm për artistin që është, po edhe për personin që është. Normal mundona që gjatë tërë jetës me pas shambull dhe e kam edhe du shumë.
A, e po mirë, na vjen mirë që ka qenë një ndihmë e madhe, qoftë edhe për inspirimin që t'ka dhënë. Ti ke thënë që e ke shkruar në fakt për të këngën. Çfarë ke dashur të thuash konkretisht me këtë këngë? Këngën kum shkru kum interpretu prej perspektivës nonës, thjesht kum dosh me tregu një përqindje shumë të vogël që ka përjetu gjatë jetës saj, besoj që në përmjet tekstit edhe performimit mundën e me ndërtu ju vetë tregimin, besoj që ju kum japë material, kështu që po, nuk kum dorët ma shumë me tregu me lejën e saj normal, kum tregu këtë tregim me përqindje shumë të vogël. Kur ja ke lexuar tekstin e saj, si ka qenë biseda? Si e ka pritur ajo? Në fillim nuk e ka ditë që është konga për to. Nuk i kum tregu që më të e bo një kongë për to. Thjesht, një ditë para se me dorëzu kongën, i kum thona, apo vjen një kongë me ngu e këmbo. Edhe nuk i kum tregu asë që është për të shë, asë për kur gjo. E ka ndëgju kongën edhe të sen i parë që më ka thonë është kushta ka bo tekstin. Po. I thashu unë e ku më bo, së po më bezona. Edhe nuk i ku më tregu halo, do më thonë që është konga për të. E ka ndëgju, do më thonë, një tre dit, dheri sa po më thotë, i ka thonë motrës, do më thonë, po më do këtë e ka shkru kongën për mu. Edhe tani, në i ronë më bisit edhe i thashu e po për ty e ku më shkrujt edhe. I ka pëlqyu, i ka pëlqyu shumë. I ka pëlqyu, është emocionut, ka pyt, përse tani kjo këngë, përse kënga e parë, s'pati shumë pyetje për të? I ka pëlqyu, përse... Atë të tha se duhet heqësh në një resh, duhet të ndryshosh? Jo, e di... edhe vetë e viti që shka qenë, dhe më thonë, ajo nxarja vetë, edhe vetë e këmë përjetu, po jo direkt si ajo, nuk më ka kërku më heqë diqka, për arsye që jem të regu shumë i kujdeshëm që me kalëzu në detaje të vogla, jo shumë në detaje të mloja këtë të regim. Besoj, ju më tregu bajagi i kujdeshëm që, do më thonë, me konë okej ajo me kongën edhe me tekstin. Si e ke zbuluar këtë talentin tëndë për muzikën, duke qënë se vjen edhe si një forme parë e jotja për të shprehur talentin tëndë? Gjithmonë, do më thonë, jena marë familjarisht në muzikë, thjeshtë nuk e ku me ndu në njerë që ka me performu me një skenë t'il, ose para dikuj, thjesht para dikuj, nuk e ku me ndu që ka me përmundo njerë, lima me një skenë t'il, si festivali RTS, që është skena ma e madhe në Shqipni, e lima me fiku, shmimin e para, e u konë, asë që e ku me ndu. Thjesht, ku më provu shumë sene, edhe veç edhe muzika më ka metë, edhe e provova, edhe doli që jo më bëjegi mirë në qëtë senë, ju pëllqenë edhe i shumë. Por se të kanë thënë më bërpare, jo, të kanë thënë më bërpare që ke zë për muzikë, ose kujti këndoje, që të regoje këtë talentin tënë, se është risk i madhë të dalish edhe të luash me orkestrën simfonike të radio-televizionit shqiptarë. Ka artistë mdhejnë të cilët që dojnë, ka artistë mdhejnë të cilët stonojnë? Është vërtet, u konë të sfit bajegje madhe, po thjesht mu ka dokë që nuk kam kur gjithë që ka me hup. Artisat e mdhaj normal që ndoshtë a ruhen, për arsye se, dhe më thone, kanë kriju një reputacion edhe nuk dojnë me prish që ato, që aty në kongë që i kam publiku ma për para. Unë e thjesht e shësha që nuk kam që ka me hup, edhe nëse dështoj shumë keq prap fitore për mu, kam vë që jom pranu. Pse në RTS, pse vendosi që të marrësh pjesë në këtë festival, ku në fakt në Shqipëri bëhen kompeticione nga më të ndryshmet? Pse jo të festivali i Kosovës, për shëmbull, që ishte edhe edicioni i parë këtë vit? Pa. Eurovizioni e këna këqyri me nanën edhe me familje gjithë, edhe jena konë të e këqyri si vjetë shumë me vëmendje, edhe nuk...
edhe thjesht i kom thonë që po duam një herë me performuesi atje. Ajo e di që pak ka me muzikëm tu i bo disa kongë e tjerë, po jo për veti. Edhe masanej, okej, okay, e la me qashë, do më thonë, qatë bisedi. Edhe masanej filluar që me punu me një kongë, e zbuluar që do më në përmesër e të shës duhet me bo këtë gjo, do më thonë për me pra, mëjtë një amë shumë. Eurovisionin? Pra, synimi ytë në mundin të ndishtë që në një goditje, kënga e parë, dëputimi parë, të shëja parë në Eurovision, më pëlqen. Dëshira u konë ekstreme modhe, po normal që e kom posë gjithë konën logike që nuk mundet me ndohë për arsye se nuk kom përvojnë këtë sen. Por e më reqëmim në parë të jurisë, shumë afër i shkove Eurovisionit? Në ekstrem afër. Prapo e thëmë që gjithmonë e kom posë orën logike që nuk kam e arritë kur gjë, për arsye se ka artistë, po të gjithmonë konsideronë artistat big ma favoritë, artistat me eksperiencë, artistat me disa vite për voj, unë nuk e kisha asë njënë për këtë. Por u arëmbeve çmimin e jurisë, por ndërkohë çmimin e televotimit që shkoi në Eurovision, ishte Besa Kokdhima, kemi edhe disa fotografi, disa momente nga takimi juaj, si të dukë nga Besa, po ashtu nëse mund na japësh edhe disa nga... Ja, shohim ndërkohë disa momente, që jeni të dy duke festuar çmimet tuaja të para, njëri çmimi i jurisë që ke marrë ti dhe Besa ndërkohë çmimin e parë të televotimit që e dërgon automatikisht si përfaqësuesen e Shqipërisë në Eurovision Song Contest. Si të duk performanca e Besës? Besa arriti që me fitu zemrën e publikut, unë arrita që me fitu zemrën e jurisë. Dytë fëtimtar, shpesoj që kam e kallë në Eurovision ajo, edhe shumë happy, edhe për veten, po edhe për Besën. Okej, okay. Si ishte u friksove kur pe listën fituese të kaluese të festivalit, ata të cilët do shkonin në pranoheshin, ata të cilët do shkonin dhe në natën finale, pra fakti që ishte Besa, që është një emër shumë i njohur, fakti që ka padur artistë të tjerë, Shpadeda gjithashtu, pra ka padur një sër emrash të mirë të muzikës dhe industrisë tonë? Nuk kom pas frikë ose emocione prej artistave tjerë, ma shumë kom pas emocione ndaj vetës, e kom pas një mendim në kokë që me performu në qatë nivel që po mendoj me performu, nuk më kam bo stres ose diçka e tjilë artistat e tjirë. Gjithë jemi pranu, gjithë kemi pas me jepë matë mirë në skenë, kjo ka në rëndësishme, nuk është që kom pas stres prej artistat e tjirë, për arsye që jënë konë beg, ose kanë mujtë me pas kongë shumë të mirë, ose diçka e tjilë. Gjitha kongë kënë konë shumë të mirë, atë kështë të konë qashtje se cilja kongë, po shkën të një audiencë me amole. Nuk besoj që ka kongë të këshia, ose e diçka e tjilë, këtë ju më të mira. Po ajo Elsa Liles, nuk e di nëse ndoj që edhe u përfol shumë në fakt, edhe për para festivalit, madje komentua, pati dhe zëra të tipit që ajo mund tjetë fituesja. Thashe themet e kësaj natyre në për media, komentues që shkruanin që është parashikuar që më për para që jo do të arrëmbej të shmimin. Si të duke performanca e saj dhe ndoshta kishë një loj për të shmërije që ajo mund të fitonte? Do më thonë, deri para se me marë që të qmim, që përshë një që të duhem, gjithmonë u kona i mendimi, pandirë, gjithmonë u kona i mendimi të unë, po shumë po besaj edhe të publiku, që gjithmonë është favorit personi me emër, personi që ka ma shumë përvoj. Po, a i mendimu ka ndryshu, do më thonë, me njerë automatikisht si e fituva që të qmim, edhe po besoj që ka ndru krejt, do më thonë, tash jëmë favorit edhe artistat me që s'kan përvoj heq, po edhe artistat që kanë emër. Elsa, normal ka përvoj, edhe normal që përvoj mirë, ka pas shumë të mirë, dhe kongën shumë të mirë. Se di, nuk e kështë arida. Ti vetë kishe një këngë preferuar nga këj festival, përveç këngës të ndë? Ka qenë konga shpoti që më ka pëlqy. Rëndësi ka që ke patur një. Konga tjirë.
Vendi i dytë, Bebesës normal. Gjitha kongi i konë, mësëm kështu këto, gjitha kongi i konë shumë të mira. Thjeshtu konë qarë se cila kongë i përqenë një publikut më të madhe. E kuptaj. Unë arrita me bindë jurinë, Besa arrita me bindë publikun. Kjo është. Okay. Çfarë mendon që e bindi jurinë shkurtimisht, nëse mund të thua, se duat të të pyes pak edhe për veshjen të shumë komentuar në rrjetet sociale. Çfarë e bindi jurinë që ta dha çmimin? Nuk e di, kongën e kum bo prej zemrës, nuk është që kum shku me një struktur ose diçka tillë që të bëj një kongë që mundet me pëlqy këti ose një audiencit madhe. Ti është jim siguru që kongën me bo njëherë prej, më që më pëlqy mu, e kum bo prej zemrës, jim siguru që mu po më pëlqen, që ajo konë marë rëndësishmë ja për mu. Nuk e komendu fare api përqen një audiencë të saktumë ose një audiencë të madhe. Thjesht e kom pasat mendimin në kokë që nëse mu pëm përqen duhet me egzistu edhe një person në botë që mërët të përqy me pasit një të nëshije. Edhe që dule nësi në konë dhëtantarë, ju pas ka përqy dhëtantarë vë të jurisë. Edhe e arrita qëllimin. Malë, kushta ka vendosë emrin? Nona. Nëna jote ta ka vendosur emrin. Po pse Mal? Si Malit. Vetëm si Mali, kaq. E mendoj që ti do ishe shumë rritu dhe bëhu sa një mal. Do bëhu sa një mal. Ti ke thënë që këngën tënde e ke regjistruar edhe the edhe këtu që e ke regjistruar në dhomën tënde, po diku kishe thënë që e ke regjistruar në dollap. Është thjesht një mënyrë për të qenë cool apo e ke regjistruar vërtet në dollap? Nuk është diçka për të qenë cool. Thjesht në industri të muzikës gjithmonë është ai mendimi që duhet me harxhu shumë pare për me pas sukses në këtë industri. Thjesht kum dosht qëllimi jam u kon fitore për mua u kon vetëm pranuar në festival. Arsyeja se gjithaj kum bë vet, i kum bën dhomë dhe vokalet i kum incizuar dolla. Arsyeja pse kum bë këto u kon që me lon një shajt e njerëz që hej, a din mund, që të arritit që e bonan, mund të një me bo, në vëndon krejt prej dhomës. Pra ti këtë këngë e ke bërë me zero para? Po, do më thonë me zero. Ma shumë ku më pas hargjime që jo marë në Tiran, se me bo gjithë këtë këngë. Po, edhe veshje, për veshje ke hargjuar disa para, është shumë komentuar, se nuk të qonë të veshja, Greta, o nuk ka. Po, është një qështë shumë e komentuar, dhe më mirë se sa njerëzit apo media të shkruajnë gjëra, le të pyesim vetë artistin, pse kjo zgjedhje? Po, du më ndalë edhe pak kjo arsua pse këmë vote dhe dhoma këngën. Do më thonë, fitore u këmë për mu vishë për këmë për këmë me konë shambull të njerë që e ju praruan festival me një kongë që e në domë dhe për një të lavë. Po, u dollë krejtë një shka tjetër edhe e fituar e rëmbejva një shmime që në më thonë kitë kongë e këmë bo prej domës edhe për më do këtë një shambull bajegit të njerës i mirë që mos për pas më anë kry që duni me shpenzu shumë pare për me bo një arritje tijë. Në më thonë, unë e që të arritje bona me 0 euro edhe për më do këtë që mundin edhe. Outfitin tënd me kë e ke punuar? Pse ke zgjedhur atë veshje që u komentua kaq shumë? Përveç kongës që e kum realizu vetë, edhe tekstit, edhe dizajnin e rrobave e kum realizu vetë. A, pra edhe rrobat i ke dizajnuar vetë? Pra ndaj thot zero costo, vetëm copa, vetëm copat pas ka rëgjuar. Në këtë performant. Është zgjedhje e çmendur si teksti i këngës, si titulli? Përse erdhe domethënë me këtë veshje? Përse erdhe me një veshje lëkure, me një tip kanatiere në pjesën e sipërme dhe me fund në pjesën e poshtme? Prapë, po të cekit që këngën e këmë po prej zemrës dhe ju më siguru që me më pëlqy mu, por përveç kësaj edhe kostumin e këmë po një të mënyrë, nuk e këmë mendu që kam u përfol prej publikut një pozitive ose negative, mund ka përgjim deshte dhe qaj e u kone rëndësishme. Si të duke në komendet? Po, si të duke në komendet që të pysni pse këtë veshje i ke këthyër, apo si e marë fare me... Po, në përnë arsye pse këmë bëhë këtë veshje, jo përveç që më ka përgjim, po
thjesht ju ka përshtot kongës, ju ka përshtot tekstit, ju ka përshtot mesazhet që kumë dosh me tregu, edhe ju ka përshtot performimit, njërës performimit që e kumë bo në skenë. Kjo është edhe përgjigja jote, për gjithë ata cilët janë kurioz dhe kanë komentuar shumë. Të vjen si pritë, sepse duke qenë se është performanca jote e parë, sigurisht edhe në qendër të vëmendjes të komenteve, si pozitive, si negative, si i more këto, të shqetësuan, apo e pesi çështje e vëmendje dhe publiciteti, dhe publiciteti dhe më i keq është sërish publicitet, thonë. Është vërtet, ka pos, nuk ju komentu që ka me pos komente, as pozitive, as negative, jeshtë ju më njësë me ato që më jam atë mirën edhe që ajo është rëndësishme për mu, edhe jam shumë krenor me vetën, që në më thonë gjitha i këmë bo vetë edhe këmë jepë më atë mirën, në më thonë nuk këmë pos që ka me jepë ma shumë. Komente ka pos mix, edhe pozitive edhe negative, gjitha i këmë ledzu, jo gjitha, po jo mundu që mi ledzu gjitha. Ato pozitive që kanë qenë prej personave që kanë ditë me kuptu artin tem, kanë ditë me kuptu kongën, kanë ditë me kuptu kostumin. Ato negative kanë qenë prej personave që thjesht ndoshta kanë pas urrejtje ndaj një personit, ose thjesht nuk janë të kënaqur me veten edhe dojnë tani atë më lep me tregu nëpërmjet komenteve. Që mu është shumë sajnë logikë, shumë dikur nëse nuk është iknoqën, t'jeshtë shkrunë diqka shari ose diqka e t'il. Nuk këm kam prekë këto komente negative, pas këm qenë me shokë shumë, dhe se kanë qenë do komente bagi për mu të pak të në fani në konë. Për kundra si, sidomos të performanca por, këm pas bagi emocione, se o konë hera por, që po performoj para publikut edhe para një audiencë live në televizor që ka pos me nështar milion shikus, nështar, së me më sigur. Ka pos emocione shumë edhe nuk ku kom performimin që atë nivel që ku me ndu me kom. Edhe ka pos komente prej të këshiave që të këshia po që jënë kontë logikshme, që do më thonë këtu ka gabu, këtu ka gabu, këtu ka stonu. Është live edhe është të morë. Kritika objektive, pa. Do më thonë, kanë qenë si apo i kanë qenë, do më thonë, që jënë të logikshme dhe që jënë të pranushme. Edhe, po ka posë edhe, do më thonë, tjera që nështë atë qenë kanë të logikshme, po thjeshtë kanë qenë të kësia. Thjeshtë, i kumë lezu, ju mundu me lezu sa ma shumë komentet e kësia, për arsye që me motivu, edhe më kanë motivu, që në performatën e dytë, nëse u kualifikojisha për finale, thjeshtë me posë qatë i nati për mirë, që me performu natën e dytë ma mirë. Thjeshtë dojsha që mi a vërtetu të kondër të në këtyne personave, që mujma mirë edhe thjesht, arsye pse i kumë bëqë atu gabime natën e parë, ka qenë thjesht qashtje e mos përvojës edhe thjesht qashtje emocionë për e hirtë parë, po për dikon që u konë në krevet të piqaj dhe kafe, nuk ju në konë këtu gabime tolerushme, kështu që i kuptaj shumë. E kuptaj, shiko. Mal, unë duhet të ndalim të këdy komente për para se të mbyllim edhe këte intervist. Duke qënë se ti the që i ke lezuar disa komente, kështu që i ke menduar edhe përgjigjet e tyre. Në fakt, një prej tyre ishte, në fillim së më pëlqeu fare, ama vokali më kujton timbrin e vokalit të Maneskin. Një rast i humbur për të quar një këngë ndryshe në Eurovision, gjithsesi urime për fitoren e merituar Mal. Ta kanë krasuar, të kanë krasuar, ose kanë krasuar këtë këngë me Maneskin? Kongën jo, po vokalin po. Konga është largë asoj që ka bënë Maneskin, ose ndo një grupë rock ose metal. Konga nuk është e zhondrit rock ose metal, ka elementet zhondrit rock, në përmjet performimit tem që e goj, edhe në përmjet disa elementeve që i kushtu në instrumente. Po, kom pas komente që është, konë gjashmerime ta. Oke. Mu është kompliment, ata janë shumë big, shumë artisat mirë, edhe thjesht e ku marë kompliment, nuk e ku marë diqka negative, shumë pozitive e ku marë. Nërsa dikush tjetër, po ndalim edhe të kyse, nuk mundemi do të mos e themi, në fakt Greta e përmëndi në fillim, por dikush ka shkruar, pa mik, pik pyetje, është djali i Violeta Kukajt. Njerët gjithmonë kanë me umunu me gjithë arsye pëse fitoj kjo, ose pëse arriti dikur qitë sukses, ose diçka e tjilë. Nona
e ka ditë deri në ditën e fundit, do të thonë vetë nuk kanë dorëzimi i Kongës. Nona nuk e ka ditë deri me të nontën që jam tu bo diçka të tillë. S'po di çka më thonë këtyre personave, këtë sanë arrita thjesht me mund me ditë edhe natë që s'kum plajt heq, gati ka njerë të punu në Kongë. Po mund e një e vrejt edhe në performansë, po besoj që e kum jep krejt që akum pasë edhe s'po di, nuk po di që kam. Të urojmë shumë suksese, rëndësi ka që për ti komenteve ti e more fitoren edhe shioj e fitoren tënde dhe pse jo të prodhosh sa më shumë në vazhdim. Faleminderit shumë që ishe me ne mal, në mëngjes. Faleminderit. Edhe njëherë shumë suksese dhe shijoje këngën Çmendur, kënga Çmendur nga Mal, mundet tashmë që ta klikoni gjithashtu në YouTube dhe ta shijoni. Mm-hmm.